Përshëndetje miq, dhe mirë se erdhët në Mash Shqip. Në episodin e radhës kam të ftuar një personazh shumë interesant dhe të dashur për publikun, sidomos të Kosovës. Është një njeri i artit që ka mbi 25 vite në skenën e humorit, të teatrit, kinematografisë, prezantimit, producentit e shumë tituj të tjerë. I ftuar është një patriot që do Kosovën dhe nuk përton të thot mendimin e tij, qoftë në media apo rrjetet sociale, për problemet që shqetësojnë qytetarët e Kosovës, gjithmonë me nota humori, ironie, sarkazëm. Por është edhe nga të parët aktorë të Kosovës që ka luajtur në serialet e komedisë që shfaqeshin në televizionet e pakta të Kosovës më njëherë pas luftës. Seriale që ishin domethënëse dhe i kthenin buzëqeshjen shqiptarëve të Kosovës në ato vitet vështira të pas luftës. Është bashkëmoshatari im dhe kemi pas thuajse të njëjtët vuajtje gjatë regjimit Miloševićit, sidomos për kohën e shkollës së mesme dhe protestave gjatë vitit 96-97. Me një ndryshim të vogël, ky në qytetin e Gjilanit e unë në Prizren. Miq, i ftuari im ka disa nofka, por bufi është më i popullor. Me mua është Fatmir Spahiu. Fatmir, mirë se erdhe dhe faleminderit që pranuat ftesën. Flamur, komplet është kënaqësia jam, faleminderit për këtë hyrje të bukur, sakt, të cilës unë nuk kam kur gjë as me i shtu e as me i hjek. Ato do të thoja në fakt se ndoshta kam harruar ndonjë gjë, pasi të jemi sinqert, ashtu siç e di edhe ti, unë kam qenë gazetar kronike në Shqipëri dhe ka pas atë shumë kriminal vërdall, sa nuk kisha shumë kohë të merresh atë me art, për fajin tim kuptohet. Mirë, natyrisht. Është një kënaqësi ime, edhe pse ne shumë vonë tani kemi një orë bashkë, po themi personalisht se unë të njoh që në kohën e luftës. Por faleminderit që pranon ftesën, pse herën tjetër mendoj që do të ftoj këtu në studio kur të vish në Bosën. Po, Flamur është mirë për ndjekësit e tu, edhe për me qenë fair përballë kësaj bisede e cila shpresoj të jetë e këndshme. Ky bashkëbisedim realisht është nisë në Boston gjatë vizitës tëm fundit në Amerikë dhe për fat të keq për fajt të përbashkët të orareve tona të nxjeshura. Normale, se kur jemi të kufizuar, kuptohet ajo se si është. Nuk arritëm me bë në këtë studio tonë të bukur këtë bisedë, po gjithsesi kjo nuk do thotë që na nuk najtëm bashk, nuk shkëmbym mendime bashk, nuk e analizum komplet konicën e nolin bashk, kështu që të faleminderit për ato biseda të mira që i bëam atje, për mikpritjen, ty patjetër, po edhe miqve shokëve tjerë edhe nga Vatra, por edhe nga komuniteti i madh shqiptar në Amerikë. Në fakt ishte kënaqësia jone, por uroj që herën tjetër kur kemi kohën pak, se pjedi shumë mirë në Boston, koha është shumë më e kufizuar sa në Kosovë. Në Kosovë gjejmë kohë më lirë fakt kur të vim se të gjithë janë për kafe, të gjithë kanë kohën e lirë. Ndërsa këtej është pak më e kufizuar, po ne ishte kënaqësi që u takuam edhe pse ne jetëm pak, por u takuam gjithsesi. Po, patjetër. Unë do të bëj pyetje, mendoj pak më ndryshe nga ato ndoshta që jeni mësuar apo ku e di unë çfarë ju kanë dhënë në emisionet ndryshme. Pasi nuk mendoj se duhet të pyes shumë për karrierën, pasi të gjithë e dinë suksesin tënd në Kosovë, deri edhe te Netflixi, ku janë shfaqur disa prodhime tua. Kështu që shpresoj të më përgjigjesh në mënyrën tënde të sinqertë, siç të njoh dhe siç jeni takuar. Fix. Do të mundohem. Ja. Atë po i bie pak më drejt. Pse bufi? A nuk ka qenë bullizuese në një farë mënyrë për ty? Po, veç që na nuk e kem ditë që ka emrin bullizim në atë kohë, domethënë, ka qenë shumë normale që t'jesh buf, që t'jesh, nëse i ke pas pak vesh të qitun edhe klapç, edhe tash pak i shëndosh. Pak i shëndoshem, thash dundela gullash. Gullash, këto të gullashit nuk e kom kuptu kur, po si duket njerëz të shëndosh ose të trash që i themin në Kosovë, jenë quajt gullash për shkak të atij paketimit të famshëm të rrumbullak të gullashit, se përndryshe gullashi nuk është që është si gjellë shumë ma e plot se sa të themi pasuli. Ose se sarma. Ose sarmet, ose... Po këshire, ka pas edhe sarme, jemi bullizuar edhe me sarme, edhe me speci musht, edhe buf është për shkak të peshës, pra, kom qenë edhe si fëmijë me mbi peshë, dhe pse jo, si ajo pesha që skaloj dikur, por kam qenë ashtu i mbushur, dhe ne në atë kohë në Kosovë nuk e kemi ditë që në Shqipni hutit i thojnë buf,
dhe dikur kur fillu me u hapëm me Shqipënie, kur prezentohesha me kolegët e mi atje, si bufi ata prisnin e tip kështu me sy pak më të hapur. Ja me sy çfarë thot ky. Mirë, po kjo është ajo. Pra, si çdo emër tjetër edhin në fillim të bullizohesh, ofendohesh pak prej tij si fëmijë, sidomos si adoleshent. Dhe pastaj për me të mbet tamam novka sak duhet me të ardhë shumë inati. Dhe mu më ka ardhë shumë inati, dhe më ka mbet pastaj novka derisa një herë me një mik dikon po flas, kjo klasa 8, viti parë, shumë herët, thas po të rrimbe keq, nga din, thash po thua, tha që edhe unë e ka pasaj një pseudonim matron pak. Edhe në rregull, shoqëria jon përgjithësi shqiptare, si në Kosovë, si në Shqipëri, ne gjithmonë kemi novka. Në fakt, e bukur është se në Shqipëri, po themi, duke qenë që unë jam mbuluar me sektorin e kronikës, kriminalët kanë gjithmonë emrin e nënës. Beni Qimos apo filani X-it, domethënë bullizoheshin në një farë mënyrë, pavarësisht që ishin kriminal të fortë në Shqipëri si quajnë, gjithmonë kanë emrin e nënës nga mbrapa. E bukur që nga. Ja, kjo ndryshim. Kjo është diçka e re, nuk e kam ditë. Po, e vërtetë, ka disa personazhe të njohur të botës krimit të Shqipërisë, të cilët thirrën me emrin e nënës, domethënë emri pseudonimi i parë, emri i shkurt i tij, pastaj i filani, ose i atij ose i këtij, e kupton? Kjo është ka qenë theksuar. A guxojmë me keshun e ti me këto që tregove tash apo duhet ta kalojmë? Okej. Unë fakt unë i përmendi, por nuk kesh, kur përmend se është personazh me probleme. Mirë, ti ke ndjek, unë ka mundësi nuk i njoh. Jo, në fakt për ty, sidomos tani kohë e fundit që po merresh edhe me producent që mund ta diskutojmë edhe më poshtë, ke shumë skenar të bukur në fakt nga historitë ndodhe fatkeqësisht të ngjarjeve të rënda në Shqipëri. Mund të bësh skenar të bukur të filmave, sepse ca gjëra janë edhe jashtë imagjinatës së një skenaristi çfarë kanë bërë në Shqipëri. Por këto do t'i diskutojmë pak edhe më poshtë. Ajo çfarë unë mësova gjatë bisedës që kemi ne bashkë, më the që kishit qenë një pjesë caktuar të jetës të Beograd. Po si ka qenë adoleshenca në gjatë kohës luftës? Po themi në Beograd dhe më pas adoleshenca e kthimit në Kosovë. Jo, realisht unë adoleshencën e kam nisë në Kosovë. Më thonë vitet e para ato që quhen teenager, që filloj në moshën 13 vjeçare, 12-13 vjeçare, unë i kam nisë në Kosovë. Në Kosovë jem kthy shumë fëmijë. Dhe në Kosovë kemi qenë ne, po menoj unë dhe prindët e mi, çdo verë 3 muaj pushim dhe çdo dimër 1 muaj pushim. Pra ka ra që t'jemi 50-50 në raport me si më thonë, familjen në Beograd. Beogradi për kohën kur babai mi ndjer Faiku ka shku, ka qenë gurbet, ka qenë si të shkosh në Zvicër sot apo në Austri apo ku e di. Se këto shpërdoren edhe gjyshim në mëngjes pas, edhe ai ka punuar në Beograd një kohë caktuar kur ishte edhe adoleshent, kur ishte 18 vjeç, 17 vjeç. Fiks. Dhe unë e ndjej të nevojshme se shpesh është njëra prej batutave, mbase kanë njerë edhe nuk kanë ku më shohën ose ku më kritikojnë. Ka momente kur jap ndonjë mendim politik ose kjo e fundit që ndodhi me nominimin tim për Ministër Kulturës dhe Turizmit në Kosovë, shihet në koment aty këto që hajtë se ky është i Beogradit, ky ka lidhje me Beogradin, edhe i thash njërit, thash patjetër, thash në moshën time 19 vjeçare jem regrutu nga sistemi dhe punoj për ta që një kohë. A din se fakti është vërtet sepse në Kosovë dhe në Shqipëri e bëjnë rregull treshe. Në momentin kur nuk ka mungesë argumentesh, të gjithë turrën për të etiketuar për një gjë që ndoshta është një gjë që s'mund të quhet e rëndësishme. Kupton jam që në momentin që njerëzit kanë argumente mendoj i përdorin më shumë këtë pjesë. Po, a din se, unë po du me tregu kështu se më pëlqen me fol për këtë temë dhe kam qef me përsërit sepse ka qenë një numër i madh i bashkëdhetarëve që ka jetu deri në fillim vitet 90-ta kur praktikisht është boshatis Beogradi pas atyre që kanë punuar për sistemin ose kanë pas ndonjë afërsi ose kanë dashur që të nënshtrohen dhe themi për mos t'ju hyn hak janë edhe furtarët, furraxhinjet, cilët kanë vazhduar punën e tyre të ndershme e të pastër, ka dhe një numër të madh, unë i njoh shumë prej tyre,
i dua dhe i respektoj për sakrificën sepse ata janë akoma të themi në frontin e parë. Unë e kam thënë edhe në një intervistë tjetër, jam i rritun prej një babai që mund të përshkruhet më së miri në poezinë e Esad Mekulit për vllajën me sharr në krah. Dhe Beogradi dhe pothuajse e tërë Jugoslavia ka qenë mbushur me shqiptar të vujtun, e të leckosur nga fashizmi e represioni i Rankovićit në Kosovë edhe në troje tjera shqiptare në Jugosllavi. Duhet jesh totalisht ignorant dhe të mos e njohësh vetveten nëse mohon edhe përjashton këtë pjesë të historisë së popullit shqiptar. Dhe unë jam ky që jam, e them këtë pjesë edhe përmend shpesh sepse dua që njerëzit ta dinë dhe të mos gozhdojnë këdo dhe ky lloj poshtnimi i trafikut social që po e ndjejmë të gjithë çdo ditë më shumë, e për të cilin disa prej nesh edhe kanë paralajmëruar me kohë shumë vite më përpara, po ndodh momentalisht dhe është një dëshirë e jamja, një ëndër e jamja që ne të kthehemi tek gjuha e Ibrahim Rugovës, Anton Qetës, por edhe Adem Demaçit, që megjithatë ka pas një qasje pak më ekstreme për sa i përket gjuhës, po përsëri në krahasim me këto sot ka qenë një gjuhë butë, një gjuhë pacifiste, pra edhe e tij dhe e burrave të tillë, pra një gjuhë të Fehmi Aganit, në një gjuhë e cila në thelb ka respektin për qenjen përballë e jo mllefin e thyrjen e urrëtitjen. Pra dolëm pak ndoshta edhe unë Flamor u shkputa prej asaj, po definitivisht në fakt, sepse ç'është e vërteta shumë rrallë të shohin edhe njerëzit në Kosovë që ti jep edhe mendime për personazh politik apo edhe mendime për politikën. Dhe unë këtu do ballafaqohem më shumë, do të bëj edhe pyetje në vazhdim, kështu që po i paraprim këtyre gjërave që po ndihmon në një farë mënyrë. Fiks patjetër, me shumë kënaqësi Flamor. Kjo pak a shumë ka qenë, babai im ka qenë vulkanizer, edhe mjeshtër i Ujësjellësit. Në më vonë, do me thonë këto po i quaj si tituj të avansuar pas shumë vitesh qëndrimi atje, kurse në shumë shqiptarë është vërtet ajo, vetëm në Beograd kanë lëviz gjithandej. Ti ke edhe sot e kësaj dite shqiptarë të Kosovës tonë që janë edhe të martu, ka krijuar familje në Beograd. Kështu që nuk është një dramë e madhe kjo për shkak se siç e përshkrove edhe vetë situata ka qenë e tillë. Nuk mund të kemi paragjykojmë gjëra. Unë edhe një fakt tjetër që njerëzit nuk e dinë, e dinë ata që më njohin personalisht. Nana ime ndjer ka qenë një patriote autodidakte jashtëzakonshme. Dhe unë kisha më shumë në këtë fakt, sepse nuk ishte fakti që pse bot jetën në Beograd, kjo është besoj e kaluar. Më shumë e kisha si e përjetove ti fëmijërinë tënde atje në Beograd, duke qenë që ishe shqiptar, e kupton? Tek kjo e kisha më shumë, për këtë arsye bëra edhe pyetjen tënde. Për me qenë i sinqert si fëmijë deri në moshën themi klasa e 2, atëherë kur ti fillon e kujton pak më mirë klasa e 2-3. Pra, për me nda kështu, vitit 89, shënon një kthes edhe një manifestim më të madh të atij elementit racist ndaj nesh si familje dhe edhe fakti i protestave ndoshta bëri efektin e vet. Po, gjithë shqiptarëve që sidomos mas atij tubimit madh në Gazimestan që e bani Miloševići të 89-ën dhe suprimimit të autonomisë, mbylljes së televizionit, shpalljes së pavarësisë prej pomenaj të Republikës prej patriotëve dhe pas shpalljes pavarësisë në Kaçanik, si me thonë, ndodh një qasje komplet ndryshe, komplet bile. Po ta kallëzoj një epizod fare të shkurt për me ta ilustru komplet situatën e asoj kohe, ka qenë gjykimi i Azem Vlasit, edhe nëse nuk gaboj, ka qenë dikun 10 mëngjes, 9 mëngjes a diçka, dhe babai im duke dashur që të shkoj të vi në banesë ta dëgjoj live ose ta shikoj live lajmet a diçka, i thot një kolegu ti shumë vjeçar. I thot, maj më ndërimin sot se Azemi ka me dalë
në gjykim dhe po du me shku me këqyr. Edhe aje pranon atë sen, mirë po dhe raporton tek drejtori përgjithshëm, edhe baba im që kishte arrit një punë më të qetë të vulkanizerit, pra të një drejtuesi të një 7-8 vulkanizerve, gomistjerve, apo si e thojnë. Supervizori, gjithë punojse, po themi aty. Si me thonë është qujtë brigadir si pozit, në moshën e ti pak para pensionit e rikthen komplet në punëtor të thjesht, duke dashur vetëm për këtë fakt, pra themi miku në thojza shoku i tij shumë vjeçar, vetëm për shkak të një dëshire të babait për me përcjell, për me dëgju live mbase në radio apo nuk e di, kam qenë fëmijë. Domethënë, kjo ka qenë, si me thona, elementi parë, pastaj ka qenë një fizik, e tjera nuk po du këtë bisedën. Jo, e kam më shumë e kisha të jeta jote me fëmijët e tjerë në Beograd, me fëmijët e serb. Kjo ishte ajo pjesa më shumë që më interesonte. Une nuk ka ndonjë këngë të viteve 80-ta, 90-ta, patriotike të Shkurtë Fejzës, Shyrete Belulit, Suzana Tajrësylës, Zyle Krasniqi Dërmaku, Ilir Shaqiri. Gjithë që thunë faktu nuk i njoh, edhe pse s'kam bërë fëmijë. Të gjithë këta që po t'i përmend këngë të tyre. Disa nuk i njoh, jemi sinqert, edhe pse kam bërë shkollë gjitha në Kosovë. Këngë të tyne patriotike të viteve 80-ta, 90-ta kanë jehu në qendër të banesës ime në Beograd, të dëgjuara nga nana ime, e të cilat tekstet e të cilave unë i di edhe sot. E kjo dikujt mund t'i tingëlloj absurde. Jo, unë vetë kam jetu, jam rrit në Kosovë dhe unë nuk i di gjithë këngët apo këto çfarë mirë ndite ti që është e vërteta. Kështu që është e tjera Fatmir, sepse në momentin që je emigrant diku, sepse deshe në Beograd e thej edhe vetë më herët që ishim emigrant. Dhe ndjesia e patriotizmit, ndjesia e dashamirësisë ndaj kombit ose vendit është më e rritur në fakt, vlera më të larta ai ka. Kështu që unë e kuptoj këtë. Po si ishte adoleshenca në Kosovë? Besoj si të gjithë edhe unë para shumë por duke qenë që unë s'dua ta bëj vetë prezantimin tim me thënë me juve si ishte adoleshenca jote në Kosovë. Ne u kthym në habitatin tonë. Do me thonë u kthym në vendin ku ne i takonim, ku habitatit të cilit i takon edhe ADN-ja jonë, ajo që na jem në venat tona, në damar tonë. Edhe pse kushtet rrethonat politike ishin të tmerrshme, 4-5 ndër shkolla mësonin në një objekt shkollor. Pastaj dal nga dal hym në një krizë edhe ekonomike edhe familjare që ishte pothuajse në buzë të varfënisë, por edin, mosha e bën, adoleshenca e bën çdo situatë të duket e bukur dhe, si me thonë, idilike. Dhe unë jam sa herë më bjen mend për adoleshencën time, për vitet e rinisë, themi në Gilan, unë, si me thonë, buzët e ftyra shkon e hapët sepse kanë qenë vitet bukra, kujtimet mira. Është interesant me shokët e mi të cilët i kam kriju në adoleshencë në Gilan, janë shok të sotëm të mi, me cilët unë mbaj kontakt, dëgjojmë çdo ditë, kemi grupe të ndryshme në rrjete të ndryshme sociale. Dhe patjetër në krahasim me fëminin e fëmijëve të mi, të cilët për fat të mirë nuk i kanë gajle cilat i kemi pas na. Unë kom qenë edhe një aktivist interesant, kom ndërmarrë edhe akcione, edhe organizim shfaqjesh amatore teatrale me qëllim luftimit të represionit edhe presionit që bëhej atko nga sistemi. Kom qenë kryetari i gjimnazit, non kryetari i gjimnazit, non kryetari aktivitetet ndryshme që janë bërë në atë kohë, kështu që organizatori dhjetra orëve letrare, si me thonë aktiviteteve të ndryshme kemi pas në vitin në fakt, atër që ishin vështira për të bërë, si ishte që kemi pas në Gjilan në vitin 97-98 dhe refugjet të mbrëmshëm të Kosovës që vinin nga vatrat e ndryshme, sidomos nga Drenica, për cilët mundoheshim të kujdeseshim dhe si me thonë të fusnim familje dhe të bënim miq. Disa prej tyre i takoj edhe akoma
në Prishtinë. Për disa prej tyre as nuk kom dëgjuar, më shpresoj edhe uroj që t'jenë mirë me shëndet dhe ta kenë një jetë të mirë. Dhe kjo ka qenë një adoleshencë, si me thonë, e trazuar në fakt, e trazuar si gjithë. Definitivisht po. E trazuar si po për hetimin e hyrjes së forcave të NATO-s besoj keni qenë në Kosovë, sepse kam qenë dhe ne kishim lëviz në Kukës për shkak se ishim afër dhe ne lëvizëm njëherë nga ditët e para, na lëvizën nga fshati Zhurrë që shkuam në Kukës. Po juve si e përjetut, sepse me sa e di unë ju keni ne në Gjilan gjithkohës. Po, unë si e përjetut hyrjen e forcave të NATO-s dhe çlirimin e saj dhe më pas jetën si student në Akademinë të Arteve, ishte ndjesi ndryshe besoj. Unë mendoj që Kosova më e bukur me krejt ata gjeneratore, agregata, pa rrym ka 20 orë, e me kontat e naftës në rrugë që shisni. E me kontat naftës e mos vet heq, pra nga gjysma e qershorit e 99-ës deri 2-3 vite pas shpalljes së pavarësisë, kur ne apetitet tona për një jetë më të mirë u rritën me të drejtë. Pra deri këto për mu themi një sa po i bjen një 2-13 vjet pas 99 që janë vitet më të bukura të për mu, po besoj edhe për shumicën, sepse ne arsyetonim çdo gjë, falnim çdo gjë, i bënim, si me thonë, halal çdo gabim politik e të ndryshëm edhe zyrtarëve politik dhe tjerëve në Kosovë. Po ashtu vitet e mas luftës janë edhe vitet e para të e përmendë te edhe ardhjes sime në Prishtinë, në Fakultetin e Arteve, ku në një konkurrencë gjigante pranohem, kam fate pranohem në Fakultet të Arteve, pra në drejtimin e aktrimit, në klasën në vitin 2000. Me një atë kohë fikse unë kam mbaruar shkollën e mesme dhe tentova me hyrë në psikologjinë në Prishtinë për atë vit, në vitin 2000. Po fiks, jo në vitet bukura të kujtohet ajo Prishtinë. Ajo Prishtinë është plot jetë, ajo e rrëmujshme, po është plot pasion, plot qef, plot ëndra, me një rini e cila ishte e shtypur vetëm se rrugëve në fakt. Vetëm pse kishin emra tjerë, tash këta njerëz si dikur abuzoheshin e persekutoheshin, ishin në anën tjetër të tavolinës, ishin në anën meritore të tavolinës, dhe për mua ato vite janë vitet më të bukura të Kosovës, po menoj ashtu të paktën unë i kam ndje. Në fakt gjithmonë edhe vitet e studentit janë vitet më të bukura të jetës se çdo personazh. Unë në fakt në vitin 2000, duke qenë që nuk arrita të hyja në Universitetin e Psikologjisë në Prishtinë, më pas bëra 2 vjet pushim dhe u shpërngula në Tiranë, dhe normalisht jeta dhe vitet më të bukura janë koha e studentit, dhe ajo është një po themi edhe një nga kujtimet më të bukura që mbetet njeriu në jetë. Dhe duke qenë që ishte edhe student i Faruk Begollit, një prej emrave të mëdhenj të artit shqiptar, si ishte ti ishe studenti i tij? Muj me thonë që përveç që ka qenë një nder i jashtëzakonshëm dhe një nga kujtimet më të bukura të jetës. Faruk Begolli ka qenë një personifikim i personit i cili është 100% i dedikuar për studentin, një profesori i cili në karrierën e vet të bujshme nuk ka pas, si me thonë, peng ndonjë gjë që ai të xhelozonte ose të mos e ndihmonte studentin. Ai ka qenë shtylla kryesore e Fakultetit të Arteve, burimi i energjisë mirë, miku i mirë, babai i jonë, dhe jo vetëm i nesh që kemi pas rastin ta kemi profesor ose bashk profesor ose mentor e tjera, por edhe tek gjithë të tjerët që ishin student Fakultetit të Arteve e që mbase për rrethona të ndryshme nuk i kishin profesor të drejt për drejt. Faruk Begolli ka qenë njeri i jashtëzakonshëm, profesor i jashtëzakonshëm, njeri i madh, një njeri të cilin për fat të keq pos nesh ish studentëve pak kush e përmend për fat të keq, sepse harrojmë, mendojmë që çdo gjë ka nisë prej nesh. Kjo është vërtet fakt që gjithmonë njerëzit e artit janë vlerësuar pas vdekjes fatkeqësisht. Qoftë nga shoqëria, qoftë nga politika, qoftë nga pushteti, kushdo qoftë.
Po si është sot gjendja e teatrit? Çfarë të kushtesh ka? A ka përparuar apo është lënë pas dore? Sepse të jemi sinqert, unë nuk e njoh shumë për faktin që një pjesë e caktuar e jetës time ka qenë Tiranë dhe më pas u erdha këtej në SHBA dhe të jemi sinqert, nuk është si kam parë shumë, kam pas jetë të shijoj shartin në Prishtinë, nuk është që e kam pas shumë. Nuk kam pas këtë fatkeqësisht. Fat të mirë, nuk s'mund thuhet që fati jot është fatkeq. Jo, për faktin që nuk kam ndjek rolet në themi artin në Kosovë. Flamur, a din si, unë ndoshta do të tingëllonte jo fati keq ndoshta për shkak se do ishte mirë ti nifja dhe anën tjetër të Kosovës, por duke qenë që u shkëputa dhe jetën fillova të ndërtu në Tiranë, ishte pak e vështirë që të shkëputesh të vish këtej të ndjekësh, ato 2 ditë, 3 ditë që vija për vizitë, mundohesh atria me familjen, kuptohet. Po, pa tjetër. Flamur, Fakulteti i Arteve, aktrimi në Prishtinë, sidomos e trashëguar nga profesorët fillestar që ligjeronin këtë lëndë, kanë prodhu një seri të madhe të aktorëve të natyrshëm, të aktorëve të mirë, kisha me thonë, kështu me shpresë që nuk po tingëlloj jo modest, sepse s'po flas për veti, po flas për komplet brezin. Kjo ka bërë që aktorët e trupave rezidente në Kosovë, por edhe skenës e pavarur artistike të shkëlqejnë me punën e tyre edhe me talentin e tyre. Pak gjen këndim me patetik në lojën e aktorëve të Kosovës dhe për këtë ndihem krenar dhe patjetër një merite madhe dhe një falënderim i madh i shkon profesorëve të Fakultetit të Arteve, cilët nuk do t'i emnoj me radhë sepse patjetër që është një numër i madh i tyre. Teatri sot në Kosovë nuk mund të quhet një institucion në krizë, sidomos për trupat rezidente, sepse janë shumë qendra të Kosovës, tu fillu prej teatrit kombëtar, pastaj edhe qendra të tjera, qytetet më të vogla kanë trupat e tyre rezidente, kanë rroga të pranueshme për rrethanat kosovare dhe kjo është një mirë. Çka vlen të theksohet me sa di edhe me sa e ndjek, teatri kosovar nuk vuan për audiencë. Do me thonë ti mund të shkosh në reprizën e 15 të ndonjërës prej shfaqjeve dhe në rastin më të keq 1/3 është e mbushur që për rajonin nuk është që bën ndonjë, po është gjë e mirë dhe bën statistika dhe numra edhe në çdo gjë tjetër. Ajo çka është bo pa kujdesshëm në Kosovë në përpilimin e ligjeve është kur jenë kriju trupat rezidente për teatrot e ndryshme në Kosovë, nuk është mendu që më shumë aktor po jesin jashtë se sa që po hynë brenda. Tash Kosova ndodhet përballë një momentumi që ose ti rrit trupat rezidente, ose të gjej mekanizma që studentët e rinj cilët pranohen të gjenden të krijohen rrethana që ata të hyjnë në tregun e punës. Tanzan, nëse dikush pranohet në drejtimin e muzikës, ai në qoftë se nuk bëhet nesër muzicien, nuk e ka ndonjë problem që ta jap lëndën e muzikës në shkollat mesme ose fillore. E njëjta vlen edhe për artet figurative, për profesorët e pikturave, dizajnit grafik e tjera. Vetëm studentët të cilët regjistrohen në drejtimin e arteve dramatike nuk e kanë të mundshme me hy në tregun e punës jashta filmit e jashta teatrit. Dhe kjo është ma mërmendja që në të ardhmen mund të rregullohet me një marrëveshje në mes të Ministrisë së Kulturës e Ministrisë së Arsimit, sepse në kurrikulat e shkollave fillore dhe të mesme drama dhe filmi ndodhet në kuadër të landës së gjuhës shqipe. Dhe nuk kemi nevojë të ngarkojmë profesorët e gjuhës shqipe që të merren në mënyra autodidakte edhe amatore me këto dyja, por mund t'i punësojmë ose mund propozojmë që të punësohen studentët e Fakultetin e Arteve në drejtimin e arteve dramatike që janë aktrimi, regjia filmit, regjia teatrit, dramaturgjia e kështu me radhë. Pra është një në Evropë dhe jashtë Evropës në fakt. Fix, kjo është, të din që në Amerikë që të gjitha ata që kanë lëndën e artit. Po patjetër që kanë kryesisht është zgjedhore, por edhe në
raste kur ajo është mesme është me zgjedhje, por në shkollën fillore i kanë edhe me detyrim në një farë mënyrë, i quajnë të pjesa e historisë dhe arteve të ndryshme që i fëmijë. Patjetër, po pse ta bëjmë këtë diskriminim, themi vetëm ndaj një drejtimi në kuadër të fakultetit të arteve. Kështu që kjo është njëna prej dëshirave të mia që në të ardhmen do të mundohem të lobëj edhe pavarësisht në ku jam me qysh jam, do të mundohem që kjo të themi padrejtësi të rregullohet. Po. Uroj edhe unë, por unë fakt nuk dua të rendis rolë dhe prodhimet që ke bërë sepse janë të shumta. Por jenë ndër të parët fakt që ke luajtur në serialet komedisë në Kosovë, që sot janë bo shumë. Si sheh këto zhvillime sot? Për fat të keq kemi një regres jo në cilësi edhe jo në talent, përkundrazi kemi një brez të aktorëve të ri të jashtëzakonshëm të talentuar me sens të madh për humorin e për komedinë, por kemi një regres në produksion, në prodhim. Ta zëm pas lufte kemi pas seriale në transmetuesin publik, por edhe televizione tjera. Kemi pas aktor, skenarist, regjisor cilët paguheshin ose kishin buxhet shumë më të mirë se sa serialet edhe prodhimet televizive që kanë sot. Dhe kjo është, si më thonë, një regres në produksion, do ta quaja, por këtu një faj të madh ka dhe prodhimi jashtë kontrolle i produksioneve që trajtojnë tema politike, dhe kjo është pashtu një dëmtues i madh i prodhimtarisë themi audiovizuale që lidhet me artin, me komedin, dramën ose diçka. Ne nuk e dim kur ka qenë hera fundit që ndonjë televizion ka prodhuar një serial dramë. Ne nuk e dim kur është hera fundit që ndonjë televizion ka prodhuar një film dokumentar që trajton ndonjë prej ngjarjeve të rëndësishme, qoftë historike, qoftë nga jeta sociale të Kosovës. Ne televizionet tona, për dallim prej televizioneve të rajonit, nuk i kemi të pranishme në asnjë festival rajonal kinematografik. I kemi transmetues të nxon publik të tërë rajonit që janë prezent, themi, në festivalin e filmit në Sarajevo, që janë në Cannes, janë në Berlin. RTK-ja të nxon pas lufte ishte prezente, sot nuk është. Dhe me duhet me pa ku është ky regres, çka po ndodh kjo? Kemi mungesë të dijes, apo kemi mungesë të vullnetit, apo jemi të verbuar prej temave banale politike të çdoditshme? Kam përshtypjen që kjo e fundit qëndron më shumë për shkak se njerëzit janë të hetur akoma për politikë, të shohin se kush se me kë po zihet. Ta zëm kështu. Ne para dite e kemi një, po marr shembuj asgjë konkrete, por po ilustroj situata nëse ma lejon një minutë. Me që jemi në podcast. Kemi para dite ta zëm një aferë korruptive. Një përgjim lansohet ose një diçka ku e diune. Në mbrëmje, komplet audienca kosovare arktohet me një abuzim me ndonjë fond publik ose me do me thonë, jetën e reale, tragjike, ne po e kthejmë në zbavitje në mbrëmje. Pra bëjmë pucka, apo si e thonë këto, si keni thonë në Shqipni, kokoroshka, qysh e keni një farë? Kokoshka. Blejmë kokoshka, e marrojmë kokoshka mbrëmje për me u zbavit me një skandal politik gjatë ditës. Kjo është një absurd. Fatkeqësisht, një temë ditës vazhdon diskutohet edhe në dark. Edhe në dark, jo vetëm te një televizion, por mblidhen të gjithë komentues të lajmeve dhe fillojnë të debatojnë lidhje me atë ngjarje që ka ndodhur. Jo, nuk debatojmë, zbavitemi. Sepse politikën ditore përfshi kur janë edhe tema të rënda, ne i kthejmë mbrëmje në argëtim familjar. Pra, rolin e familjes moderne, kafenes, e serialeve tjera me radhë, ka nisë me najmarë për ditëshmëria. Dhe për këtë, pa tjetër që e ka fajnë klasa politike. Nuk e kanë sepse nuk mund të drejtojmë televizionin, po më dorën nga
këto televizionet aktuale cilat zhvillojnë debate të çdonatshme. Në fund të fundit, ato janë institucione private të cilat mund të bëjnë çka dojnë edhe nuk kemi të drejtë të gjykojmë ose ta drejtojmë gishtin nga ato. Po tragjedia është tek ne, tek pjesa këndej ekranit e cila vazhdon e zbavitet me momente tragjike. Do me thonë, madje unë i kam shumicën prej tyne prezentuesve, gazetarëve, i kam miq ose pretendojmë që i njihemi, i përshëndetemi e tjera, te e gjenë gjatë ditës në postimet e tyre ose ku e di unë në rrjetet sociale thojnë sonte është zjarr. Do të jetë zjarr në mbrëmje dhe kur e sheh çka debatohet mbrëmje është në aferë korruptive, në përgjim, në diçka që realisht me të do duhet të zbaviteshin vetëm organet e drejtësisë. Ne nuk duhet të involvoheshim aq thellë në çdo batut që flitet aty që realisht involvohen. Ja, kjo fatkeqësi fakt e mediave, jo vetëm në Kosovë, është edhe në Shqipëri. Po, është patjetër edhe në Shqipëri edhe unë e kuptoj se kjo bile ndonjëherë mendoj që fatkeqësisht e kanë kopjuar keq Shqipërinë. Po, kjo është, jemi duke përjetu. Dikur ka qenë si një tornado larg, cilin e shihnim me sy duke ofruar, po tash ndodhemi mrena tornados dhe të lumt ata që arrin medalë. Po, ke të drejtë, në gjithë këto përshkrim që bëne është realisht qëndron. Po mirë, si e gjykon filmat dhe komedit që prodhohen aktualisht Shqipëri, se besoj i ndjek, ose personazhet e dalë nga reality show, si Big Brother, Luiserit, apo vëllezrit Veshaj, që bëjnë filmat komediana, apo Ermal Mamaçi, se gjykon ndryshe një sy, si jote, ndryshe nga neve që zbavitemi duke buzëqesh. Është, si me thonë, prodhimi ose angazhimi i personazheve të tilla nga reality show nuk është ndonjë praktikë e re. Kjo ka ndodhur, çka do që bëjnë këtu Amerika e ka bëu para 50 viteve. Domethënë, ajo që ka ndodhur këtu është një 50 vite mbrapa. Po themi, nuk e thash në këtë kontekst që shpëthu ti, po e them që është një gjetje interesant që një produksion i caktuar të prodhojë një vepër të tillë, njerëzit të qeshin, janë, si me thonë, prodhime flusk që vinë e shkojnë. Do me thonë, përfitohet, nuk mbesin, nuk kanë dhe një peshë përënsishme, historike, që nesër mas nesër historian të filmit tullin e të analizojnë e tjera. Pa tjetër që duhet të bëhen, sa ma shumë që të bëhen është ma mirë për industria ushtron, punon, sepse industria filmit nuk janë vetëm njerëz që dalin para kamere, por janë edhe dhjetra e qindra tjerë që rrinë edhe prapa kamere, dhe kjo për mua është e shoh si diçka të pozitive, asesi negative. Ajo çka ne në çka ne nuk duhet të ndalemi së investuari dhe të provuari është filmi artistik, filmi që subvencionohet nga shteti, filmi i cili kallëzon diçka të rëndësishme nga vendi jonë, diçka që na prezanton, na përfaqëson në botë, na përfaqëson në festivale të mëdha të rëndësishme, edhe në Amerikë, edhe në Europë, edhe kudo në botë. Ajo është një diçka për cilën ne duhet të kemi kujdes, edhe duhet të përpiqemi, ta ushqejmë, ta financojmë për atë sa kemi mundësi. Po mirë, Fatmir, si e shet trendin e të rinjve që luajnë në rrjetet sociale, Instagram, TikTok, a është kjo një formë e re e teatrit popullor apo një deformim i artit? Se realisht nuk po flasim vetëm për ata anonimët që kanë gjetë një ekran dhe dalin e flasin, po flas edhe njerëz të artit, të cilët po shfrytëzojnë rrjetet sociale, qoftë edhe për promovim, qoftë për fitim, nuk e di. Ka qenë janë vitet kur në Amerikë del për herë të parë video player. Ajo me VHS që fusnim kasetën VHS në të dhe shikonim filmin. Me zbulimin e VHS, po menaj video playerit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga kasta e atëhershme aktorëve ka pas një rezistencë të çmendur. Pra një refuzim me nënçmim për atë zbulim
kot se si është e mundur që ti ta blesh një kaset ose një gjë, ta fusësh mbrenda dhe ta shohësh të madhin Marlon Brando duke lujt në mbrenda shtëpisë tënde. Qysh është e mundshme ti me najt në kuzhinë e Brando me të lujt në dhomë, e mos me shku në kinema, e mos me uvesh bukur e tjera. Do me thonë, kjo është ajo, ne po jetojmë, a është mirë apo keq, kjo në varet nga perspektiva e moshës që kemi. Do me thonë, unë bëj marketing shumë, gjiroj reklama, kom qenë fytyrë e imazh e disa brendeve dhe pe kom shumë të vështirë me pranu, me hyje, me bëj influencim për prodhime të ndryshme, përkundër që janë pagesa të mira, sepse po më duket diçka e çuditshme unë me marr një pije tash me këtu me ty, me flamurin dhe me thonë me qena e prezente, unë me fol diçka pak për to, unë e bëj këtë punë, po du me pas ekip për rreth e cila ma pregadit një gjatë të tillë. Do me thonë, është edhe pse themi 43 vjeçar, nuk bëhet fjalë, shpresoj që nuk është moshe pleqërisë. Kaluse ndoshta. Por kam kolegë të rinj, nuk kam kolegë të rinj që janë aktorë të rinj, 22-23 vjeçar, 24-5 vjeçar, që kanë hyrë në këtë botën e TikTokut dhe bëjnë rrjedhshëm pas një problem dhe mbase për ta është kjo e ardhmja. Për mu jo. Unë megjithatë mbetemi takoj një farë gjenerate që është më shumë nga që do donte ta kishte një trajtim më konvencional, edhe më klasik, edhe të teatrit, edhe të filmit, edhe të... Por në vazhdim të kësaj, a mendon se sot këto influencerat, siç po i quajnë, apo humoristët e rrjeteve sociale, po e zëvendësojnë rolin e aktorëve profesionist, por nga ana tjetër mund bëhet çefi se the që teatrat janë të mbushura. Pra, patjetër po. Unë mendoj që ka ardhur koha të miksohemi. Domethënë të bëhet një far miksi i profesionizmit me këtë influencim, me këtë themi prezencë në rrjete sociale. Pra, e din si unë për me hyrë në televizion edhe për me marrë hapësirën tënde, të paktën do duhet të ishe nga fakulteti i arteve, me pas një talent caktuar, një background, me ditë me kajt e me kesh profesionalisht. Unë e kom rri këtë kohë, ka qenë shkurt, sepse shumë shpejt dole YouTube-i, dole në sene tjera, por e kom rri një kohë kur e ke pas një ekip e cila kujdesej për çdo gjë, pra për kostumin, për make-upin, për tekstin, kujdesej që të ishte nxehtë aty, të ndizeshin kamerat e tjera e tjera. Sot të mjafton ta ngresh telefonin dhe ta drejtosh nga vetja dhe mund bësh i famshëm e i njohur e të fillosh inkasosh miliona euro si një turk i cili me lëvizjen e barkut me një kong ku e diun e bugare o bo super i famshëm e super milioner duke gjeneru miliona views në rrjetet e tij sociale, pastaj edhe nga sponsorizimet e tjera. Tash nuk duhet të ngelim mbrapa, por duhet të shikojmë të miksojmë dyat. Po dhe arti cilësor duhet të vlerësohet, të them drejtën. Ne nuk jemi të sigurt sot filma që ti prodhojmë sot pas 10 vitesh ku do t'i shfaqim. A do t'i shfaqim në kinema, a do të mbjetoj, sidomos në vende të vogla. A do të mbjetoj kjo kinemaja konvencionale, e dini, është zbulim i jashtëzakonshëm këta multiplexat që i kemi sot. Pra ti shkon në Cineplex me këshyr filmin, po mundesh rrugës me bledhe do patika, mundesh me ëngrë dhe dark, mundesh fëmijët milion të lodrat. Pra, është vështirë sot, pos në Amerikë po flasim edhe në një botë tjetër që ka një traditë të padiskutueshme, që është patjetër botë tjetër, pos atje se përndryshe vendet e vogla do të detyrohen ta bëjnë filmin më joshës për brezin e ri. Vërtet është kem fakt, po. Në fakt duke diskutuar edhe më herët, po flisnim për njerëzit e artit, po si mendon, ti pak a shumë i vure në dukjet e rëndësinë ose institucionet, investimet që kanë bërë apo çfarë i kanë ofruar, po a ka qenë pushteti, pavarësisht kush ka qenë në pushtet në Kosovë, ai ka kushtuar rëndësi dhe vlerësimin e duhur njerëzve të artit, sidomos se thashte rasti të ndjerit Faruk Begolli që është vlerësuar sa duhet para apo pas vdekjes vetëm kujtohen zyrtarë dhe shtetarë? Shikoni, unë mendoj që duhet kemi sa më shumë njerëz të pavarur
politikisht që kërkojnë hisën e tyre në politikbërjen vendore për sa i përket artit. Vetëm kështu për fat të keq, vetëm kështu mund ta kërkojmë hisën tonë mrenda fondeve publike, mrenda politikbërjes vendore. Ideja është që kur nuk janë mjete mjaftueshëm për artin, për filmin, për teatrin, kurse unë mendoj i shoh këto drejtime, këto kategori si të domosdoshme për funksionimin e civilizuar të një shoqërie. Pa këto, po këtu po ja bashkangjes edhe televizionin. Domethënë, pa këto, ne nuk mund kemi një zhvillim normal të civilizuar shoqëror të një vendi. Domethënë, nëse nuk investojmë në film, me çka kena me u përfaqësuar në botë? Si do t'i tregojmë ngjarjet tona? Si do ta tregojmë apartheidin e viteve të 90-ta? Si do ta tregojmë historinë e familjes Jashari? Si do ta tregojmë rezistencën pacore të Ibrahim Rugovës? Si do t'i tregojmë vuajtjet e Adem Demaçit? Si do ta tregojmë luftën kaçake të luftës dytë botnore dhe pak pas luftës dytë botnore? Si do t'i tregojmë këto në qoftë se nuk arrim ta tregojmë të vërtetën tonë përmes kinematografisë e teatrit, po asnjëherë pamflet, asnjëherë po propagandë, asnjëherë diçka artificiale, thjesht ta tregojmë ngjarjen tonë, ta tregojmë të vërtetën tonë, të komunikojmë me botën përmes të vërtetës tonë. Një politikan, një kryeministër, një president kur nuk mundet me qenë ma reprezentativ se një aktor. Absolut. E një regjisor, e një sportist, e një diçka. Nuk ka gjas. Domethënë nuk ka gjas. Ne kur nuk e dim ose duhet ta bëjmë një Google search që të marrim vesh se në cilin vit ta zëm kush ka qenë president kur e kemi pa Marlon Brandon të e lujt tramvajin me emrin dëshirë. Duhet him ta shohim vitin, pastaj ta krahasojmë se kush ka qenë presidenti i Amerikës. Ne kur nuk e dim në vitet kur është xhiru fluturimi mbi folen e qyqës me të madhen Jack Nicholson, kush ka qenë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Ja, kjo janë vërtetë. Filmin e dim. Kohën e dim. Këto janë këto që mbesin memorjet që i kujtojnë diçka. Fix. Po a ka kujdes nga shteti apo qeveria, sepse ne dim tani se po tysh në Netflix shef seriale pafundësisht të shteteve të ndryshme, qoftë të Turqisë, që kanë kontribuar dhe investuar në seriale të ndryshme duke treguar historinë e tyre nëpërmjet serialeve. Ndonjëherë me ato historinë që edhe ne në literaturën ose në librat tona është ndryshe, ndërkohë në Netflix janë munduar ta japin, po themi, atë vlerësimin e shtetit vet. Dhe kjo është ajo që thua që ne duhet ta kujtojmë me film historinë se çfarë ka ndodhur. Por a është shteti shqiptar i kujdesshëm për këtë fakt? A ofron, po themi, shteti i Kosovës apo i Shqipërisë, pak a shumë ne jeni brendësitë të gjëra? Shtetet tona janë të nxëna me ballotazhe që s'përfundojnë kurrë. Ballotazh pas ballotazhi, zgjedhje pas zgjedhje, shfryrje pas shfryrje në studio televizive e në rrjetet sociale. Për fat të keq, ngecim keq në raport me rajonin, mos të flas sepse të vjen të qash me lot se sa larg jemi prej Europës perëndimore, Anglisë, e Amerikës, por e përmende edhe Turqinë. Ne nuk duhet krahasohemi, as duhet të tentojmë të krahasohemi me tregjet të mëdha, sepse flasim një gjuhë të vogël e cila vështirë shitet, vështirë ja vlen barra qiran financiarisht që ta prodhosh një film, por prandaj ekziston shteti mbrapa, prandaj duhet të kemi qeveri dhe individ cilët e identifikojnë si të rëndësishme këto kategori për cilat po flasim. Vazhdimisht nuk e di. Kur po flas për filmin, teatrin, televizionin, e kam në mendje edhe sportin, sepse nuk dua ta përjashtoj as trashëgimin e bukur, nuk dua ta përjashtoj as malet tona, as turizmin ton, as detin ton, as shoqëritë mrekullueshme artistike që kultivojnë vallën, që kultivojnë në zonat e tua, që kultivojnë veshjet tona kombëtare, plisat ton të ndryshëm nga treva në trev. Pra, po i fus krejt në një thes dhe
asnjë deputet i kuvendit Kosovës, Shqipnisë, Maqedonisë, të Malit Zijet, Luginës nuk e përfatson më mirë vendin e vet se sa një artist e sportist. Ky është një qëndrim me cilin unë do të vdes. Kjo është e vërtet fakt, po uroj që zëri jot të ngrihet dhe të merret vesh nga të gjithë edhe ato se çfarë po mundohen të bëjnë qeverisjen ose qeverisjen e vendit, edhe pse un kam ato po themi ato qëndrimet e mia që skeptike po lidhe me këto, se edhe un prirem të besoj te kjo që qeveritarët tanë janë të zënë me sondazhet që s'mbarojnë asnjëherë, e me korrupsionet, e me nderat e njëri tjetrit, por uroj që një ditë do të kenë parasysh që të vlerësohet një gjë siç është e një vlerësim i madh i joti, i cili ke arrit të transmetosh në Netflix, që nuk është një gjë e lehtë, por një nga Kosova. Dhe kjo mendoj që të jep një farë shtytje edhe ty që të vazhdosh të bësh këtë punë, pavarësisht mos mungesës së vlerësimit apo mungesën e institucioneve të cilat mund të mbështesin apo të japin një qëndrim qoftë edhe financiar për të forcuar dhe ndihmuar ty, sepse është e turpshme. Unë isha pak ditë më parë u ktheva nga Londra, për herë të parë shkova. Është e çuditshme më burr, si ka mundësi ato njerëz kanë ditë të ruaj një muze ose një ndërtesë të 1500. Ne nuk kemi gjendje të bëjmë një muze të luftës 99. Kanë bërë disa kioska në vende të ndryshme të luftës në Kosovë, por nuk kemi një vend, një qendër ku thotë ky muzeu do të shohim historinë se çfarë ka ndodhur 1999, shumë afër, në kuptimin e kësaj që nuk kemi kaq shpejt, nuk pa arrim të rujmë një gjë, ndërsa atje gjeta ose pash vepra arti të cilët janë të viteve 1300. Kjo është, nuk e di. Për fat keq, kjo që ka po e thua është komplet e vërtet. Na duhet një vetdije, njerëzit kanë qenë të fokusuar pas politikave për mu banale ditore, në Kosovë, në Shqipni, po edhe kudo tjetër që jetojnë shqiptarët, ku kanë pushtet ose janë në garë politike, ka shumë lef e urrejtje, e fajin e kanë të gjithë, fajin e kanë shpesh herë mbetet jetim, shpesh herë mbetet në ajër si topi në volejboll, dhe për fat keq kjo është rrethana të cilën e jetojmë, por thash shpresoj edhe besoj që do të bëhet më mirë dhe të lum ata që arrin me dalë normal nga kjo vorbull. Ja, kuptoj. Uroj ta shihem edhe ne, se pavarësisht moshës ta shihem edhe ne, që të vjen një ditë edhe për ne. Po unë shoh Fatmir je shumë aktiv në rrjetet sociale ku shpesh reagon ndaj fenomeneve dhe problemeve në Kosovë. Shumicën e herëve me humor, por është humor i mjaftueshëm për të ndikuar realisht në shoqëri. Jo, nuk është i mjaftueshëm. Vyn edhe një guxim edhe një përpjekje për inkuadrim, duke shpresu që nuk gjykohesh si person që i takon një grupacioni të caktuar politik. Unë kam mendim politik, kam qëndrim politik, për fat të mirë ka qenë vendimi im i kaq më shumë që të mos inkuadrohem në asnjë parti politike, përkundër faktit të ftesave të ndryshme që kanë ardhur. Po dhe është më larg kjo e fundit që u ofru nga Albin Kurti të jesh edhe ministri i kulturës, që të them drejtën, unë e mora çik me shaka për shkak faktit që duke qenë që të ndjek në rrjetet sociale dhe përdor shpejt ironi ose sarkazëm, po. Jo, ishte një histori me kryeministrin Kurti, pra ftesa të tilla ka pas edhe më herët. Po kanë qenë ftesa kryesisht për të hyrë në lista politike, dhe unë nuk hyj në lista politike. Nuk dua të hyj e të shohem artificialisht me njerëz me idenë me mbledh do vota. Nuk mund të flas sepse e konsideroj që në të gjitha partitë politike ka njerëz të ndershëm e normal që mundën me dhënë një kontribut të caktuar për një çështje të caktuar. Patjetër, nuk ka shumë që nuk bien edhe në sy. Nuk mund të gjuhem dikujt a priori. Domethënë nuk e bëj atë, prandaj përderisa është një klimë e tillë, unë asnjëherë nuk kam hyrë. Ka qenë një përgjigje e njëjtë për të gjithë, cilët më kanë ftuar më herët. Jo kam thënë që nëse më shihnin ndonjëherë
në grup punus, në çka do ku unë muj me dhon kontribut për me rregullu një çështje për cilën unë mendoj që di, atëherë jam i gatshëm që të provoj të jap kontributin tim. Ka ndodhur një ftesë po ashtu për të hyrë në parti politike si kandidat për deputet, edhe nga zoti Kurti, të cilit ju kam pas përgjigj se të gjithë të tjerëve me shumë respekt, faleminderit, nuk e shoh dhe dua ta ndjek rrugën time për atë sa mundem, edhe për atë sa di, edhe pse një rrugë e vështirë, pra rrugën e filmit, artit, televizionit, edhe komunikimit me masë. Në ndërkohë, zoti Kurti, si me thonë, e vlerësoj këtë përgjigje timën për angazhim dhe më ftoi që ta konsideroj angazhimin tim si Ministri i Kulturës dhe Turizmit në qeverinë e tash këtë që pat me u votu e si nuk u votu. Natyrisht që u ndala e mendova, e bisedova me bashkëshortën dhe me familjen, natyrisht me tentim që mos rastisht po gjykohet, qysh po konsiderohet, dhe ishte një vlerësim edhe nga familja, edhe nga me që përderisa të thrasin, e ti vazhdon shohën pastaj, në provojë ndreq diçka që nëse mundësh me ndreq. Dhe për, si me thonë, habin edhe tem, unë vendosa t'i them po, dhe e vlerësoj përsëri një qasje të tij pozitive që taftoj dikë që nuk ka dhënë ndonjë kontribut të themi në ajo qeveri e propozuar prej tij kishte 3 emra të pavarur, unë isha njëri prej atyre 3 emrave, ishin edhe 2 të tjerë, dhe unë e vlerësoj këtë fakt. Por si duket ajo nuk u votu, nuk shkoi tutje, nuk e di që shkojnë procedurat, e di sot po lexoj që ka diçka, jo një riorganizim, një mbledhjet në nënshkrimeve, jo anej, jo knej, me thonë drejtën procedurat e mbrëmshme nuk e njoh, por nëse ndodh në një rrethon normale dhe në një qeveri ku mund të ketë teknokratë profesionist të fushës, jam i gatshëm që për një mandat të jap kontributin tim për kulturën dhe turizmin në këtë rast. Po, normal. Se diku edhe ndërlidhen patjetër, por nuk e di se si do të zhvillohet. Kjo vjen mirë që në një përqindje të mirë të madhe u mikprit prej shumë miqve të mi, por pat edhe prej atyre që u befasuan me emrin tim kur e lexoj, si me thonë, kandidati për kryeministër në kuvend, dhe që nuk e besuan që mund të që kam pranu një gjë të tillë, por unë pavarësisht që ajo nuk u bë, jam përsëri i gatshëm që nga grupet punuese, ato të vogla e vullnetare në të cilat unë kam qenë plot herë, e deri tek çfarë do teme, ti përgjigjem kryeministrit Kurti dhe cilit do kryeministër të Kosovës që ka qëllim të mirë, që e sheh kulturën me sytë e mi, që ta fitoj hapësirën time me merit, në mënyrë që unë dhe komuniteti im dhe ata artistë që vinë në të ardhmen të ke një botë më të lehtë, një rrethon më të lehtë, edhe një situatë më të mirë për të vepruar e për të krijuar. Ky ka qenë qëllimi. Do ishte një nder në fakt edhe për Kosovën që të ketë njerëz të profesionistë të fushave, sepse realisht dhe fatkeqësisht ne jemi mësuar si në Shqipëri, në Kosovë, që dikush një anonim është zgjuar në mëngjes, është bërë ministër apo është bërë president në Shqipëri. Pra, kemi raste të pafundësisht që kanë ndodhur. Por uroj që këtë frym ta kenë me profesionistët, jo me njerëz anonim të cilët thjesht për shkak akrabave, fisit e familjes, se hajde burra ta marrim ta vendosim aty, dhe të rrit dhe 3 fjali mos t'i bëj bashkë asnjëherë. Dhe për këtë fakt uroj që ta vlerësojnë jo vetëm ndaj jush si personazh për ministrin e kulturës dhe arsimit, ministrin e kulturës dhe turizmit, por edhe dikasteret ndryshme, ministri të tjera të marrin profesionistë qoftë edhe jashtë politikës, pse jo? Sepse mendoj që kanë eksperiencë, ka individ pafundësisht shqiptar
të Kosovës dhe jo vetëm në jashtë shtetit që kanë ndriçuar në një farë mënyrë ose kanë pas një karrierë shumë të suksesshëm dhe janë njerëz të nuk hyn flamur, nuk të gjithë afrohen për të kontribuar për vendin në qoftë se i duhet ose e thirrin në një moment caktuar. Nuk hyn flamur edhe nuk jam i sigurt a bëjnë mirë apo jo, sepse në këto troje tona poshtnimi publik i organizuar është në zenitin e vet dhe nuk është e rëndësishme kush i ka nis, po dikush duhet ta ndalë. Domethënë, ajo që quhet në anglisht public humiliation, nëse s'gaboj, në troje tona është jashtëzakonisht prezent dhe këtu bëhet një luftë e tmerrshme që të poshnosh e të ofendosh e të keq kuptosh në qoftë se edhe atëherë kur mund të kesh një qëllim të mirë. Në fakt edhe rrjetet sociale, mediat sociale kanë bërë një gjë të tillë që në shumë shpesh njerëzit sulmohen, qoftë edhe pa të drejtë thjesht për faktin që i doli emri për të bënë një vend, e mundohen mungesë të argumenteve të fyen, të ofendojnë, të shajnë, të delegitimojnë pa një arsye. Dhe është të theksuar edhe në Shqipëri një gjë e tillë. Kjo duhet të ndalet sepse është bë acaruese dhe është bë e mundimshme. Unë jam i sigurt, ashtu siç edhe ti e di nga eksperjenca jote, që kemi njerëz të zot në Kosovë, në Shqipëri, kudo që jetojnë shqiptarët edhe jashtë, po cilët hezitojnë përkundër dëshirës, pikërisht për shkak të poshtnimit publik të marrin detyra publike në të mirë të vendit. Po kjo madje është edhe për shkak të mediave të cilëve nuk po bëjnë detyrën dhe për çfarë janë. Madje edhe kur thu që po hy për të bërë një sakrificë personale nga komoditeti çdoditshëm, kjo frazë mbase sot të e pas parasysh intensitetin e poshtnimit publik, kjo frazë tingëllon edhe gati humoristike. Kjo është e vërtet, po shoqëria civile, a ka shoqëri civile në Kosovë apo janë larguar edhe ata si gjithë po themi një numër i caktuar njerëzve që janë larguar apo thjesht janë të heshtur? Duhet jem i sinqert, nuk është se e ndjek shumë, por deri tash rrethanat, sepse të gjithë këto problematika që ne i ngritëm janë shoqëri civile, ata të cilët duhet të ngrejnë zërin dhe të flasin dhe të debatojnë apo të bëjnë pjesë e organizimeve të ndryshme. Fiks, për qeni sinqert, historia ka tregu që gjithë ata që kanë qenë themi agresiv në jetën e tyre brenda shoqërisë civile, në fund të ditës kanë përfunduar me një themi avancim politik ose pozicionim politik dhe nuk shoh ndonjë, si më thon, ndonjë shoqëri civile të mirë organizuar dhe ka pas në kalumën edhe ka qenë funksionale dhe ka pas hapësirën e vet për shkak të ndikimit ndërkombëtar në Kosovë që ka qenë shumë e mirë. Po sot disi janë miksu interesat politike, shoqëria civile, mediat, të gjithë jemi brenda asaj tornados, si ta thash në fillim, dikush e qet krahun pak, dikush kry, dikush këmbën, por tash për tash krejt jemi brenda dhe i lutem Zotit madh që të vinë një moment dhe kjo tornado, kjo vorbull të ndalet dhe dalim qetë mirë, kush shpëton dhe të fillojmë ta ndërtojmë një diskurs i cili në thelb ka respektin për qenjen përballë. Fakti vërtet uroj që një gjë e tillë të ndodh, por unë do të them një sekret. Shumë pak njerëz e dinë në Kosovë se ti ke ndihmuar në heshtje shumë fëmijë nga Kosova për të shkuar jashtë vendit për trajtime mjekësore. Pse bën këtë, nga çfarë buron ky angazhim personal dhe shumë human, them të drejtën? Edin ndoshta se lejoj ta thosha, por unë e kam mendu këtë disa herë që do ta pyes, mos do ta pyes sepse e di që është një gjë që ti e bën në heshtje. Po pse mos ta marrin vesh njerëzit që fatmiri përveç punës së artit
ka edhe këtë pjesën e humanizmit. Unë menoj që jemi mbi gjitha do duhet të ishim qenje humane. Dhe kur nata vjen, e perdja bien, e dritat ndalen, jemi njerëz prej mishi e prej gjaku që kemi nevojë për njëri tjetrin. Unë kam histori të tilla, kam vet involvim në raste të ndryshme edhe kur nuk më kërkohet ndonjë gjë. Mundohem që pa e kap, si me thonë, defin atë defin e Telallit, që të bëj lajmërimin, që t'jap një kontribut saktum për veten time, për familjen time, për një botë më të mirë për tejme, se e ndjej të tillë. Mundohem që të involvohem edhe kur nuk jam i ftuar. Për kjo është një diçka që e bëj e do ta bëj sa herë të më jepet mundësia, duke i shfrytzuar të gjitha lidhjet, rrjetet sociale, atëherë kur lejohet që të publikohet dhe kërkohet që të publikohet, dhe në qoftë se në mëngjes kemi nisë një aksion caktum pa shpresë, e në mbrëmje ka ardhur shpresa, nëse kur gjë tjetër unë atë natë bi me fjetë më mirë se që isha në mëngjes. Jo, për këtë të përgëzoj në fakt, sepse është një gjë shumë e rëndësishme. Kjo më plotëson dhe e bëj ekskluzivisht për Fatmir Spahiun dhe familjen e vet. Për, si me thonë, presim duke qenë se i takoj një orientimi ku besimi në Zot dhe thjesht ka rolin e vet dhe efektet e veta. Ka rolin e vet të rëndësishëm. Po si është gjendja e shëndetësisë në Kosovë sot? Funksionale apo me raste du t'jesh me fat? Me individ të shkëlqyeshëm, me një sistem të rënuar e katastrofal. Kjo është, këto e them hapur, pa asnjë frikë të çfarë do konsekuencë në asnjë rrethon. Ne kemi një individ të mrekullueshëm, mjek të jashtëzakonshëm, mjek të cilët janë të gatshëm e dhon kontributin e tyre, mjek të cilët janë edhe të ditun, sepse kur po dalin përtej kufive të Kosovës e të Shqipënisë po shkëlqejnë Amerikë, shkëlqejnë sidomos në Evropën perëndimore, në Zvicër, në Gjermani. Në Kosovë diçka s'po bën. Diçka s'po bën, ajo është sistemi, natyrisht në sigurimet shëndetësore, cilat nuk i kemi 25 vite mas lufte. Domethënë, bëhet fjalë për misdiagnozë të shumta, bëhet fjalë për si më thonë, një sistem i cili po lëngon e nuk po ngritet asesi në asnjë moment. E mu më vjen keq për këtë sen, nuk e di a ka një dritë në fund të tunelit, për ka me dhjetra e qindra e mira familje që janë të djegun, të përvlum, e të sakatum, e të rënum emotivisht e financiarisht nga sistemi shëndetësor i Kosovës pa përjashtim 25 vite pa ndërprerje. Dhe kjo është një fakt të cilin unë nuk nguroj me thonë, e do ta them tërë jetën. Unë di pse unë kam përshtypjen dhe gjë tjetër, neve ose politikanët në Kosovë, në Shqipëri, aq shumë kanë kaluar në delirantizëm sa që mendojnë të merren me çështje globale, merren me çështje madhore, çështje të mëdha, ndërkohë gjërat më elementare, gjërat më të nevojshme nuk janë. Edhe në Shqipëri është i njëjti problem, edhe në Kosovë është e turpshme, o burr 3 milion banor është e gjitha, nuk janë në gjendje për 3 milion banor të administrojnë si duhet. Ku ne e dim shumë mirë unë dhe ti, që kur vjen në Boston, që Boston është shumë i vogël, po themi shtet ndër më të shtetet, po them nuk është shtetet e mëdha të Amerikës, dhe si menaxhohet, si ka mundësi ne politika është nuk e di, por nuk mendoj që është vetëm faji politikës, dhe shoqëria ka fajin e vet, media patjetër që luan një rol të rëndësishëm, dhe nuk e di, uroj që një ditë kjo të rregullohet, sepse çfarë po ndodhi edhe tani me parlamentin, çfarë ndodhi 6 muaj nuk u konstitui dot parlamenti. Tani e vetëm te çështja e krijimit të qeverisë,
e përmend edhe vetë më parë që nuk arritën të bëjnë një koalicion. Pra po vazhdon dhe kush e vuan këtë pasojë? Qytetari i Kosovës. Po patjetër, dëgjoj tashme që edhe unë isha njëri prej emrave që nuk u votua, duke dashur që ta ruaj, si me thon, këtë paanshmërinë e komentimit të çdo ditëshëm nuk po duke vetëm tek qeveria fundit, po flasim një histori e tërë të qeverisjeve në Kosovë. Ka një mlef që cilin unë nuk e kuptoj. Ne sikur të mos kishim në historinë tonë politikan pacor, me qasje pacore, unë do thoja, okej, këta jemi na, ne duhet të flasim kështu, do të kemi mlef, inat, e gjithë shka. Por ne kishim shembull, kishim Ibrahim Rugovën, kishim Anton Qetën, kishim Adem Demaqin, kishim Fehmi Aganin, Zekaria Canën, e shumë figura tjera, shumë personazhe tjera të cilat viteve të 80-a e 90-a, kur analfabetizmi jo për fajin tonë këto treva ishte nivelin më të lartë mundshëm. Po ne edhe pleq në për oda kanë komuniku me një respekt më të madh, e duke folur me ren, e duke mos e nënçmuar njëri tjetrin, duke përdor anekdota, më thash e mesele koti në mënyrë që të mos lëndohet pala përballë. E sot 2025 në vend që ne të ishim duke vluar me idenë e zhvillimit të përgjithshëm e gjithëmbarshëm, ne merremi me njëri tjetrin dhe garojmë që t'i gjejmë, ku e di une, një kime ma të vogël që ta denigrojmë e ta përshnojmë dikë. Ne kishim këta pasardhës, ne sikur të parardhës, sikur të mos i kishim, unë do thoja, kështu jemi ne, nxirrni shtizat, ta shpojmë njëri tjetrin, edhe në rregull është muhabeti. Por ne kishim burra, zonja, grati, e burrat zot pacor, me diskurs të qetë. Na po harrojmë që jemi bit e vajzat e Nën Terezës, nanës së paqes në botë. Unë ndonjëherë fatmirësisht të nxitohem të mendoj, por them që dikur na bashkonte çështja ose problemi, kishim një armik përballë. Tani nuk duket se këtë armikën e kemi gjetë brenda njëri tjetrit. Unë mendoj që armikun përballë kemi më të sofistikuar se më parë. Do me thonë, ai nuk është prezent këtu, edhe pse po shihet pas herës që ka dhe prezencë fizike, po kjo është temë tjetër. E shohim, shiko se çka ndodh me përçamjet ndër shqiptar. Ndodh, ku e di une, një mosmarrveshje në plazhin e Durrësit për një shezllon, për një çmim të një shezlloni. Dhe ndodh që ajo mosmarrveshje në mes të një shqiptari të Kosovës dhe një shqiptari shqipnisë të xhirohet nga dikush. Po çfarë ofanzive bëhet nga të gjitha anët për me u komentua ajo, e për me u diskutua ajo, e për me ofendu në njëri tjetrin pa asnjë kufizim. Kjo tregon që dikush, sipas meje, dikush nga jashtë i fryn këto dallime në mes të Kosovës dhe Shqipnisë, në mes të kosovarit dhe shqiptarit, ose macedonas. Pyesja dhe një gjë, tek këtu për ta shtuar në fakt, sepse disa analistë që flasin për kombin e Kosovës në dallim me kombin shqiptar, a është kjo ignorancë apo është agjent për atë se çfarë po flisje? Unë nuk mendoj që nuk mendoj komb kosovar nuk ka, s'mund të ketë. Ajo është një diçka që fryhet, nuk e di për çfarë arsye. Por për mua, me qenë kosovar, është krenari në kuptimin e një gare të mbrenshme mrena familjes. Pra, një garë në mes të Pejanit e Gjakovarit, një garë në mes të Prizrenasit e Suharekasit ose Therandasit, një Gilanxhie dhe një Ferizajasi, kjo është një garë në thojza vazhdimisht, një emërtim e rajonal e i Trevës, i cili të bën me uni edhe mirë.
por kombi shqiptar apo komsia është e padiskutueshme. Pra nuk mund të krijohet një identitet i ri apo çfarëdo tentim krijimi identiteti të ri është totalisht gabim. Është gabim edhe gabim i madh për mua. Pra populli shqiptar është një popull i lashtë, një popull autokton, një popull që është këtu prej shekujsh dhe ne duhet të ndihemi krenar sepse jemi populli më pacor në rajon, njeri gjallë s'kemi sulmu kur, jemi mbrojt për atë sa kemi dite, sa kemi mujt, të shpartallum e të poshnum prej tjerve për atë sa kam pas fuqi pamshirshëm, kështu që kjo është ajo, une nuk e shoh për mu populli apo identiteti kosovar në kuptimin e kombit nuk ekziston. Më shumë mendoj edhe unë që është agjende ndryshme e fushave caktuara, apo në qoftë edhe për këtë smundjen profesionale të klikimeve që shumë njerëz po e bëjnë, ndoshta edhe kjo i ka ndikuar disa individ caktuar, të cilët unë mendoj që janë të pa mirë formuar në trurën e tyre që nxjerrin teza të tilla. Patjetër, identiteti shtetëror është një diçka në cilën ne duhet të punojmë Kosovë. Vazhdim të pyesja në fakt, duke qenë që unë e kam parë që jeni tifoz i çmendur i futbollit, i çmendur në kuptimin e mirë, për shqiptarët dhe për kombëtarën shqiptarë dhe përfaqësuesen e Kosovës. A ke të njëjtin emocion për të dyja? Dëgjoj, unë fillimisht në Kosova është një diçka për cilën unë kom ndrru me pa kështu qysh është pra e lirë. Dhe kom qenë njëri prej njerëzve të parë i cili ju ka bashkangjit Fadil Vokrit vullnetarisht në kauzën e tij për krijimin e një identiteti futbollistik të Kosovës. E din ata mrena mirë, po e din edhe familja Vokri për cilën unë kam një respekt të dashni të madhe. Kontributin tim besoj të madh, po ashtu jo publik, sepse ka palë ndoshta që nuk dojnë e herë edhe me folë për atë, ose i vjen e rani edhe ati muhabeti. Sido që tjetë, Kosova është në nqillim, unë e paguaj administratën tatimore të Kosovës, aplikoj për subvencionet Kosovës, edhe pse jom për fat të mirë shtetas edhe i Republikës së Shqipërisë, dhe i kam dy pasaportat më të mirat në botë që më përmbushin 100%. Po patjetër që në qoftë se luaj në të njëjtin termin, Kosovën e kam në televizor, kurse në live score është Shqipëria. Po nëse luan Shqipëria në televizion, në të njëjtën kohë me Zvicrën, ku luajnë një shumicë shqiptare, patjetër që Shqipëria është në ekranin e televizionit tim në live score, janë kombëtare tjera ku luajnë shqiptarët e që na bojnë krenare, na kanë bërë krenar pa asnjë ndërprerje. Pra, sado romancier të tingëlloj me këto që po i flas, janë sene që unë i ndjej, përjetoj një lojë kombëtare së Shqipërisë ose Kosovës në familjen time është fest. Unë banoj në Prishtinë, stadiumin e Fadil Vokri e kom 10 minuta në kam, dhe ku ka lezet më të madh se të nisësh në kam në papuqe, e me shku me këqyr ato për cilën jenë fliu breza e breza. Dhe natyrisht që e ndjej Kosovën jashtëzakonisht shumë, por Kosova e Shqipnia nuk e përjashtojnë asnjëherë njëra tjetrën dhe deri në një momentum më të mirë politik, kështu do të jetë. Po duhet ta mbajmë në zemër dëshirën e rilindasve dhe të punojmë secili prej nesh që një ditë në një botë më të bukur dhe në një botë më të drejtë të bëhet ndoshta edhe ëndër e gjithë shqiptarëve. Vërtetë. Po e vërtetë është, po ai viziton shpesh Shqipërinë dhe si ndjen lidhjen me artin, publikun dhe jetën. Qoftë edhe qeverisjen atje të Edi Ramës për 4 mandate. Po. Duke qenë që edhe shtetas shqiptar. Po unë shtetësinë shqiptare ku marrë me dekret, me rekomandim të Ministrisë së Kulturës, atëherë ministrës Kumbarot, cilën e falenderoj,
për rekomandimin, miqtë e mi atje producentët, qendrën kinematografike kombëtare për rekomandimet pozitive dhe në fund presidencën. Ashtu e kam marrë edhe në shtetësinë, edhe kur isha në Shqipëri. Për nënshkrimin e dekretit, si me thonë, vizitoj Shqipnin sa herë që më jepet mundësia. Unë e ndjej Shqipnin si diçka temën, nuk ja lejoj dikujt me thonë, hej se tin, kjo Tiranë këto, ju nuk jeni nga Tirana, jeni nga atje, jeni këseni asi. Shqipnia prej jugut në veri është e jamja, qysh është Kosova, qysh janë qytetet tona në Maqedoni, në Maltëzi, në Lugin. Nuk e ndjej vetën jashtë asaj që ndjej emotivisht as në Preshev, as në Gostivar, as në Kërqov, as në Pogradec, ndihem as në Ulqen, ndihem mirë, kam miq dhe jam person me miq shumë dhe kjo është, si me thonë, një diçka që e konsideroj të rëndësishme tek vetja. A ke marrë pjesë në votimin, ndonjë votime në Shqipëri në fakt? Ka marrë pjesë një herë. Do me thonë votimet e para me pasaport. Si shtetas shqiptar. Si shtetas kam dashur ta përjetoj atë ndjenjë që të votoj me pasaport shqiptare, po kam qenë një herë. Po si e shef Tiranën flas qeverisjen, tani 4 mandatet kryeministrit Rama. Duke mos dashur qoftë edhe si humorist. Po, po ta them si i nominuar për ministër. Se nuk i di se sot Liburna Liu bë drejtori i përgjithshëm i portit të Durrësit. A peshe sa mirë. Është e jashtëzakonshme. Kanë qenë më herët edhe Ajrulla Qeku ka pas pozitë ministrore nëse. Besa Shahini ka qenë Genti. Edhe Besa Shahini ka qenë edhe pse të mos kemi edhe ne ndonjë ministër, mbase këtë e di se zoti Rama do të na jepte me kënaqësi ndonjë ministër nga inteligjenca artificiale, sepse ka më të lehtë. Po jo, unë nuk e di, unë kur shkoj në Tiranë kam shumë kolegë, kam vëllezër, motra, njerëz miq që ti du nga zemra. Ata natyrisht duke qenë se jetojnë atje kanë ankesat e veta ashtu siç i kemi edhe ne në Prishtinë. Por unë shoh një Tiranë tjetër, një Tiranë që avanson, një Tiranë që përparon pallatet nalta, njerëz që vishën bukur, që mendojnë bukur, një mindset jashtëzakonshëm dhe kjo më bën krenar sepse një kryeqendër e dytë për zemrën time po lulëzon dhe unë jam okay dhe jam i lumtur për këtë gjë dhe mendoj dhe shpresoj që Shqipërinë për një 10-15 vite do të jetë e pa arritshme për shtetet e rajonit, edhe mu kjo më bën krenar. Një revolucion të cilin e ka paralajmëruar zoti Rama për turizmin në jug, sidomos jam një diçka, e ka thonë një diçka të cilën unë e kam ndje duke vizituar Shqipërinë, mendoj që një farë kaosi duhet të futen në kontroll dhe patjetër që e përgëzoj dhe jam i lumtur. Çdo sukses i Shqipërisë është sukses i Kosovës dhe i shqiptarëve themi visës shqiptare të Jugosllavisë nëse mund të shprehna kështu. Jo, mirë po uroj që unë kemi po themi mendime të ndryshme për mënyrën e qeverisjes në Shqipëri. Kështu që nuk jo, absolutisht nuk disa po gjëra si një qytetar si një qytetar i Kosovës, si një turist i cili e viziton në mënyrë si një gurbetçar i Shqipërisë që nga gurbeti në Kosovë kthehet në Tiranën e vet dhe sheh pallate të mira, infrastrukturë që po rritet e që po zhvillohet e kjo është e vërtetë, por para se të vinë në fund të pyetjeve, sepse po afrohem drejt fundit edhe 2 pyetjet e fundit, mendoj unë. Si e gjykon procesin ndaj ish-krerëve tu ÇK-s në gjykatën speciale në Hag? A është një drejtësi e barabartë apo një padrejtësi me flamur ndërkombëtar? Për ty edhe për të gjithë ata që do ta ndjekin këtë podcast tëndin të bukur, unë jam njëri prej antarëve, themi, të bordit iniciues apo të
iniciativës Liria ka emër, së bashku me Eliza Hoxhën, Buqe Berishën e ndjerë regjisorin, Festimin Lyrical Sun, këngëtarin e njohur, mikun tem, Visar Kryeziun, fotografin e Associated Press, dhe me iniciatorin apo kumbarën e këtij sloganit Ismail Tashollin. Kur këta persona, pra Buqja, Ismaili dhe Eliza, më kanë ftuar që t'i bashkohem lansimit dhe të themi bordit të iniciativës Liria ka emër, nuk kam hezitu, e kam bërë me kënaqësinë më të madhe dhe jam krenar që jam, si me thonë, njani prej këtyne njerëzve që e ka fillu këtë gjë. Procesi në Hag është për mu një mutacion i një virusi që u nis për diçka inexistente, diçka që e ndjejmë që kemi lexuar si propagandë, shtëpia verdh, trafikimi me organe tjera, deri tek shfaqja e parë e dëshmitarëve që i pam atje, që flisnin për do lopë të vjedhura, për do ku e diun. Dhe për mu është një proces i padrejt, një proces i cili duhet të përfundoj me një verdikt pozitiv për individ atje, po për mbi të gjitha për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, për një iniciativë e cila ka qenë nga koha e Skënderbeut një lëvizje që na ka bo krenar më së shumti dhe që praktikisht ka dhënë vullën finale për, si me thonë, intervenimin e NATO-s më vonë. Kjo është ajo, unë e mendoj që është një proces i padrejt, një proces i cili duhet të gjendet një shteg për tu përfunduar dhe për t'u qit një pikë në favor të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Në fakt edhe unë mendoj të njëjtën gjë thuajse dhe uroj që sa më shpejt të kthehen brenda pranë familjeve të tyre, sepse mendoj që i gjithë ky proces duke ndjek në rolin e gazetarit edhe shumë nga intervistat ose dëshmitarët e dhënë, nuk më duket më shumë se sa është në akuza individuale ndaj personazheve të cilët tashmë janë ndaluar, por më shumë më duken akuza të përgjithshme që ndaj Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Kështu që uroj shumë shpejt që kjo gjë të mbyllet dhe të dalin faqe bardhë dhe të kthehen pranë familjeve. Ushtria Çlirimtare e Kosovës mbetet pjesa më e ndritur e historisë sonë, patjetër. Dhe unë nuk e di, kjo është ajo, nuk du me shtu ma shumë sepse kam frikë që çfarë do fjale mund t'i bët bardh dikujt. Dhe para se të më bësh një pyetje apo dy pyetje ndaj meje, unë do të bëj të fundit, si është të jetosh pa privatësi në publik? Dhe bëra mirë që s'të pyeta për bufin, por vetëm për Fatmir Spaiu. Po, bone mirë. Unë shiko, unë jam një aktore, producent i njohur në një vend të vogël. Pra, unë i takoj edhe gjithë ne, i takojmë një botë të vogël të popularitetit. Populariteti jonë është në pak milion njerëz. Dhe patjetër që nuk mund të krijosh një raport të atyne celebrity që i kemi në Amerikë e në botë që kërcënohen nga fama e tjera. Fama ime është një famë miqësore e afërt me njerëz, sepse më duket, kam përshtypjen nga njerë që kam bo foto me krejt Kosovën. Dhe me krejt ata që e kanë pëlqyer ndonjëherë prej. Po, patjetër, me shumë kënaqësi. Dhe tu nis prej këtij fakti, unë mendoj që populariteti im edhe shumë kolegëve të mi është një popularitet modest, një popularitet i ngjashëm me çdo person e çdo zanat tjetër të Kosovës. Unë mendoj, edhe sikur të isha i popularizuar në nivele botërore,
nuk do të përbënte ndonjë ndryshim në personalitetin dhe karakterin tim, sepse jam ky që jam, më pëlqen bota e thjeshtë, më pëlqen jeta e zakonshme, më pëlqen që në një fshat periferik të Kosovës të ulem në një gajbe të bisedoj për jetën, për kashtën, për sanën, për sa litra qumësh për ju qesin lëpt, a e kanë bjell grurin dhe a kanë kor kalamoqin apo misrin. Kjo është një jetë cilën e du, një aromë e përditshmërisë dhe e bëj shpesh dhe shpresoj që të vazhdoj ta bëj në çfarë do roli që të jam mrena kësaj bote të vogël shqiptare. Fatmir, ishte kënaqësi për mu që ndam Faleminderit të bot kuptimet dhe idetë tona në lidhje me ato se çfarë na rrethojnë çdo ditë. Unë jam i hapur nëse ke ndonjë kurreshti apo ndonjë pyetje ndaj meje. Unë kam patjetër, përveç që më intereson, ti ke qenë gazetari i Zoti, je marrë me, themi, mafia, nëse mund ta quajmë mafia. Dashta me të pyet, kjo që është një farë stereotipi e që unë shpesh e ndjej, në fillim e shihja si diçka ofenduese në për festivalet ndryshme të filmit, në për prezentuar shqiptari i Tiranës, që kishin natër. Pas disa gotave nuk e kishin probleme na thonë Albanians, mafia. Do me thonë, ti duke marrë parasysh që i ke hulumtu këta njerëz, ke qenë investigues gazetari Zoti, a ka mafia shqiptare? Shiko, është një debat që ne mes kolegëve të kronikës e bëjmë thuajse gjithmonë. Në termin e mafjes klasike, unë nuk mendoj se jemi. Ne kemi arrit në një pikë caktuar ku janë grupet kriminale, grupet organizuar kriminale që bëjnë më shumë se 5 vetë, por që jo në një term klasik si që është mafia, në mënyrën e organizimit, se gjithmonë, ne kur themi për mafia, flasim gjithmonë për Cosa Nostra. Mos harrojmë që vetëm pak ditë më parë FBI bëri një goditje këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku familja Gambino, Luciano, Krezi akoma vazhdonin në qarkullim, po themi në Shtetet e Bashkuara, të organizimit të lojrave të fatit me lojtarët e NBA-s. Pra në nivelin e tillë të mafjes neve nuk kemi. Ne kemi në Shqipëri grupe caktuara kriminale, të afër me njëri tjetrin, mes shokësh dhe mes vëllezërve, mes kushrinëve, të cilët janë fuqizuar aq shumë realisht që kanë arritur, po themi, të kryejnë ose të furnizohen lëndët, sidomos në grupet, po flasim për grupet caktuara kriminale të cilët janë konsoliduar në trafikimin e lëndëve narkotike dhe të drogave të rënda, të cilët janë fuqizuar dhe kanë arritur deri të shkojnë në burimin e asaj se ku prodhohet. Duke qenë që kanë arritur deri në atë pikë tek burimi, prap nuk do të thotë kjo që është ngritur në formën e një mafie të organizuar të mirëfillt. Pra ne funksionojmë me grupe mes shoqërisë, mes njerëzve të njohur, por jemi të dhunshëm, kjo pranohet nga gjitha grupet tjera kriminale, jemi njerëz të dhunshëm dhe njerëz të cilët mundohen, po themi, të kryejnë veprime që ndonjëherë dhe grupet tjera kriminale kanë shfrytzuar shtetat shqiptar në grupet kriminale të tyre jashtë vendit, por të arrijnë në kategorinë e mafjes nuk mendoj që ne jemi, por jemi në grupet caktuara shqiptare kanë arritur, sidomos disa nga Shqipëria, po ka edhe nga Kosova, të cilët janë konsoliduar tashmë në aspektin financiar dhe vetëm pak muaj më parë është godit një grup i cili kishte nisur nga vendet e Amerikës Latine 24 ton kokainë. Pra 24 ton kokainë të nisin 2 ose 3 persona shqiptar është një arritje e madhe, po themi, në botën e krimit organizuar. Një sukses. Një sukses i madh në botën e krimit organizuar, sepse nuk është 24 kg, është 24 ton, që vlera e saj shkon me miliarda dollar në shitjen e saj në tregun me pakic, po themi, në Evropë. Ka grupe caktuara kriminale shqiptare të cilët kanë investuar tashmë në Shqipëri, kanë investuar në ndërtime, kanë investuar në kompani nafte, kanë investuar në ngrojet, po themi, në këto kompanitë e mëdha të cilët po investojnë në Shqipëri, ngrohet diellore, si quhen këto me bazat, por ideja janë të fuqizuar, kanë buxhet të madh financiar,
qeveria Rama bëri një tentim që paratë e këtyre për t'i tërheq, por sa më shumë në Shqipëri që të bënte atë amnistin fiskale, e cila u kundërshtuan nga Bashkimi Evropian, nga strukturat caktuara, por grupet shqiptare janë të fuqizuar dhe kanë buxhet jashtëzakonisht të madh financiar, të cilën gjithmonë e kanë siguruar në bazë të trafiqeve të mëdha të lëndëve narkotike. Kohët e fundit në Shqipëri ka grupe caktuara të cilat marrin edhe tendera publik për punë publike. Nuk e di, në Kosova kanë arritur deri në këtë pikë, por në Shqipëri kanë arritur, që është e vërteta. Lejet e ndërtimit akoma nuk kanë vendosur, po themet grupet kriminale për të ndarë zonat e caktuara se ku të lejohet ndërtimi dhe ku mos lejohet ndërtimi. Ka arritur deri në atë pikë njemi ku grupet kriminale po ndërtojnë në Tiranë, por nuk mund të them konkretisht që ja kanë arritur në atë pikën që të caktojnë se cilën zonë do ndërtohet, cilën zonë nuk do ndërtohet, siç mund kanë ndodhur këtu në Amerikë apo në vende ndryshme nga grupet mafioze, siç thashë Cosa Nostra e të tjerë. Nuk e di atë mjafton, a isha i qartë në ato, por... Ja, më shumë se i qartë. Flamor, pyetja ime e dytë për ty është, ti din, unë kom qenë disa herë në Amerikë, jemi taku edhe në aktivitetet e Vatrës, organizatës sonë më të vjetër atje, më të stabile, më afatgjate e tjera. Bashkë në një bashkëbisedim në një purobar me ty, nuk e harroj asnjëherë, ne u dakorduam që funksionimi jon si komb është jashtëzakonshëm kur ne jemi në një betejë caktuar, kur jemi në luftë, kur jemi përballë sfidave të mëdha si komb, atëherë jemi solidar, ndihmojmë, përkrahim, financojmë UÇK-n, financojmë qeverinë e përkohshme, nuk e kemi problem me nda edhe nga buka e gojës në mënyrë që Kosova e Shqipnia e troje tona me hecë mirë mbar. Për disi më duket se jemi bashkë dakorduar që në kohë paqeje, në rrethana normale, atëherë kur do duhet kishim një, si me thonë, po ashtu organizim me vigjilencë, ne çalojmë pak. Nuk kemi, si me thonë, fonde stabile për fëmijë që kanë nevojë për trajtim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kemi ndonjë fond stabil për përkrahjen me bursat studentëve të dalluar profesioneve në mungesë në troje tona. Të jem korrekt, kemi iniciativa individuale, kemi përkrahje individuale, nuk mungojmë përkrahjet. Po flas për diçka të organizuar, të mirë organizuar, diçka që nënkuptohet, diçka që të themi një $100 për familje çdo muaj si tip parapagimi, si tip mbështetje të një fondi të caktuar. Pse nuk kemi, si me thonë, një diçka të kësaj natyre, si që kanë grekët, si që kanë izraelitët, si që kanë armenët, si që kanë plot kombe tjera në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fatkeqësisht unë i qëndroj asaj çfarë ne kemi diskutuar natë edhe sot prap ne jemi shumë individualist. Flas si shoqëri shqiptare, vetëm sidomos në rastet e organizimeve dhe gjërave të tilla. Ajo ndjesia e patriotizmit ndoshta nuk kam në diçka që të mas që kush jemi më patriot, ne nga Kosova apo nga Shqipëria, që është e vështirë ta theksosh një gjë të tillë, edhe pse shumë njerëz mundohen ta interpretojnë, duke qenë që neve kemi më të vujtur pjesën e shtetbërjes të Kosovës, sidomos që erdhi vonë në një farë mënyrë 99 që u çlirua. Neve akoma vazhdojmë atë ndjesinë e patriotizmit pak më të theksuar, pavarësisht që dikujt mund të mos t'i pëlqej. Në rastin e kur ndodhesh në vende të caktuar, siç jemi emigrant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo vende të tjera, shoqëritë shqiptare e kanë më të vështirë, po themi, grumbullimin ose funksionimin si të një grup i përbashkët. Shpesh ndodh që edhe duke qenë që u angazhova edhe te Vatra bashkë me miqtë tanë përbashkët që kemi mentorin e shumë djem të tjerë, e vuan në dukje faktin që është pak problematike që vuaj me këtë kompleksitetin që pse ti dhe pse unë jo, pse ai tjetri po, pse ky tjetri jo. Të zë një shembull, ndoshta
nuk është ndoshta mirë, nuk do t'i vije disa njerëz për të thënë. Në Boston ishte kriju shoqata Kosova, e cila ishte krijuar një grup I caktuar shqiptar të Kosovës për të mbledhur një fond caktuar që larg qoftë në raste në vdekjesh të kenë një buxhet caktuar për dërguar familjarët e tyre dashur për t'i varrosur në Kosovë. Si çfarë po ndodh? Më shumë se 5 vjet ky fond është bllokuar në bankë. Pse? Sepse ne nuk bëhemi bashk 3 vet që të zgjedhim një person I cili duhet ose në cilët ne I besojmë që ky njeri ka dhënë prova në administrimin e një biznesi caktuar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në një organizim të tillë në jetën e tij publike, që do t'i japim të drejtën ky që të menaxhojë dhe ta drejtojë si organizim. Ne kemi problem në organizim dhe kur I përmend shqiptarëve kryetarllëkun, të gjithë fillojnë mundohen të bëhen, unë do jam pse mos t'jesh ti, pse të jesh ai. Imagjino se kur një numër shumë I vogël I shqiptarëve të Kosovës jemi këtu në Boston dhe nuk është arritur të bihet në dakordsi të menaxhojmë një fond caktuar të vogël. Kur të bëjmë më të zgjeruar, siç është rasti I Vatrës, ne kemi njerëz shumë dashamirës, të cilët duan që të bashkohen dhe të afrohen. Por e kanë më të vështirë, si thua, të kontribojnë për diçka, sepse nisen me parimin që jo po pse nuk e di se ku do shkojnë, jo po nuk e dim se ku do përfundojnë këto parat, dhe po pse ky duhet të menaxhojë, jo po pse ai tjetri duhet të menaxhojë, sepse kur tentuam ne të ngrem Vatrën, takuam njerëz të ndryshëm që për t'i kërkuar hajdeni jo për ta ngrit, por për ta ringjallur Vatrën, se Vatra në Boston dihet se këtu është formuar, por në momentin që po ishte në pasive për mbi 20 vjet, ne tentuam thamë hajde një grup I ri ta ngrem dhe ta ringjallim përsëri. Takonim njerëz të ndryshëm të cilët jepnin mend se si duhet të menaxhohet, si duhet të ndërtohet, si duhet të bëhet. Dhe kur I thonim ne po mirë hajde burri dhe ot, ne po t'japim mbështetjen, që hajde zgjidhë dhe bëhet. Jo po shikoj se unë nuk kam kohë ta bëj dikush tjetër, ta bëj ai tjetër, ta bëj ky tjetër. Dhe në momentin që zgjidhet bëhet një grup, pastaj përsëri është I njëjti problem që thoni po pse duhet bëhet ky, jo po pse duhet bëhet ai. Dhe unë mendoj që kemi një problem, ndoshta jo gjenetik, po një problem në kulturën e gjithë secilit për të funksionuar dhe për bërë diçka të bukur në mënyrë të organizuar. Ndërsa si individualist ka individ të cilët kanë marrë iniciativa pafundësisht këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si individ të përvetshëm. Kur I thu të bësh një organizim të përbashkët atëherë çalojmë ne. Këto nuk e di, nuk mund të them përgjigjen se pse ndodh. Nuk e di pse nuk jemi të bashkuar. Shive ti vetëm Boston kemi 7-8 apo 9 shoqata të ndryshme. Në New York ke 10 apo 15-20 të tilla, secila në kokën e tyre, secili është kryetari I vet. Në Michigan e njëjtë gjë. Pra në gjitha vendet kemi organizata që është shumë e vështirë të mblidhen dhe të bëhen një së bashku për t'i thënë dikujt që hajde të bëjmë diçka të përbashkët. Ndoshta është edhe ky problem që neve ka ardhur koha që mos të funksionojmë me kryetar, të funksionojmë me board. Ndoshta është më lehtë për të menaxhuar boardin, por nga eksperienca ka treguar që është shumë e vështirë që ne të bëhemi 2 bashk. Një bëhemi, po 2, 3 pastaj fillojnë ato problemet e tjera. Kështu që ne kemi diskutuar bashkë, është shumë e dhimbshme kemi për të pas një organizim ose një organizatë e cila merret me këto çfarë kemi diskutuar bashkë për të sjellë fëmijët, për shembull, për të bërë një kurim më të specializuar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fatmirësisht është një organizatë Albania Fighting Cancer, e cila ndihmon shqiptarët në smundjen me smundjen e kancerit që ka këtu në Shtetet e Bashkuara, por është shumë e vështirë thash që të bësh disa individ përbashkët për të nisë një iniciativë të tillë. Uroj dhe shpresoj me vazhdimin me kalimin e kohës, ndoshta ndërgjegjësimi, ndoshta rinia do të fillojë një iniciativë tjetër dhe do të ndryshojë diçka. Por them sinqerisht e shoh në herë të pamundur për shkak këtyre problemeve kompleksiale që kemi ne, qoftë edhe në formim. Flamorën u knasa me ty. Më shumë unë më duket. Po, faleminderit për këtë mundësi. Uroj që na vish sa më shpesh në Boston. Edhe të bëjmë faleminderit për këtë mundësi se bashkëbisedimi me ty edhe do të dëgjojmë si me fol me krejt miq që kam në Boston dhe në Massachusetts komplet, domethënë cilët përmes këtij podcasti dërgoj përqafime nga zemra të gjithëve. Dhe faleminderit për çdo kafe që kemi pi bashkë, bisedë që kemi pi bashkë, besa edhe ne pura aty këtu.
Kemi siguri të tjera, kur vish po në herën tjetër. Po mirë. Mirë shumë. Faleminderit edhe një herë. Rënofsh flamurët e mirupafshim. Faleminderit. Miq, ky ishte edhe fundi i episodit të radhës. Faleminderit Fatmire që pranoi të bënim këtë bashkëbisedë. Mos harroni, shihemi në episodin e radhës dhe mos harroni të na ndiqni në kanalin Mashqip me Flamur Vezajn dhe deri në episodin e radhës. Mirëmbëjtje. Faleminderit.